Jemi këtu në vendvotimin numër 1977, unë jam kryetari i vendvotimit. Zgjedhjet kanë filluar sipas orarit të parapam. Komisioni ka qenë në vendin e punës në orën 6:15 në mëngjes. Pas verifikimit të materialeve që janë pranuar nga komisioni komunal, të gjitha sendet ishin në rregull, kështu që aparati për identifikim zgjedhjet i kemi filluar në orën 7:00, s'ka pas probleme. Ky vendvotim numëron dikun të 821 votues. Deri në këtë moment, johona e votuesve është jo edhe aq e kënaqshme, ka dikun 65 votues kanë votuar deri në këtë moment. Presim që orët në vazhdim, secili qytetar të kryej ato obligimet që duhet të bëjë si qytetar. Unë jam Zyrqufli Salihi, më thonë vendvotimi numër 1977. Значи гласањето почна на време во 7 часот, до сега до 11 часот излезени се околу 100 гласачи. Нема ништо. Се е во ред. Мирно се одвива гласањето. Не се заменик председател Ивана. На избирачко место 1976. Избирачко 1978, отворено точно во 7 часот, гласањето се одвива во ред, без никакви препреки, супер е све. Да, нема забелешка никаква, се одвива без никаков прекин, супер. Марија Петровска Грозановски, заменик председател.